unë vërtet sot ndjej, e kam zemrën plot me mirënjohje, sepse sot Tirana është zyrtarisht qyteti më i pastër në Europën juglindore dhe është fal burrave dhe grave, sidomos grave, që punojnë në mënyrë të pa lodhur, me orar, pa orar, se është vit i ri, se është bajram, se është pashk, se është fundjavë, se është mesnat, se është një ditë ku të gjithë janë për pushim, po ndoshta një parti ka vendosur të bëjë një protestë dhe një tubim dhe ne duhet shkojmë të sigurohemi që çdo detaj pastrohet në kohë rekord, në 15 minuta Tirana të kthehet në normalitet. Ndaj dhe sot dua vërtet i ftoj të gjithë qytetarët e Tiranës, që teksa shikojnë dikë që po pastron, të kujtojnë që po bëjnë të njëjtën punë që e bën nëna e tyre në shtëpinë e tyre. Nëse kanë respekt për familjen e tyre, duhet kanë respekt edhe për ata që pastrojnë shtëpinë tonë të madhe, Tiranën tonë, dhe që janë gjithë uniformat e pastrimit Tiranës. Një nga krenaritë më të madhe, më të mëdha që kam ndier, sidomos kur vin delegacione, kur kishim Komisionin Evropian që vendosi që të gjithë kryeministrat e Europës të mblidheshin në Tiranë në dhjetor, apo aktivitetet ndryshme siç ka qenë finalja e kupës UEFA Conference League, apo aktivitetet tjera për vitin e rinisë dhe vitin e sporteve, një gjë, pavarësisht se flasin gjuhë ndryshme, pavarësisht se vinë nga vendet ndryshme, pavarësisht se vinë për aktivitetet ndryshme, disa për politikë, disa për sport, disa për muzikë, një gjë e thonë të gjithë njësoj. Tirana është kryeqyteti më i pastër që kanë qenë në të gjithë këto vite. Diego është këtu nga Italia, kur erdhi kryeministrja e Italisë, i kishte kërkuar ambasadorit italian sekretin si Tirana është kaq e pastër. E a mundet që kryetari bashkë me stafin e vet të jenë cakon në Rom vetëm për të pastruar Romën? Nuk po them që jemi më mirë se jashtë shtetit. Ka plot gjëra që nuk funksionojnë e që ne duhet i bëjmë më mirë. Nuk po them që jemi vendi më i mirë në botë. Nuk po them që jemi kryeqyteti më modern në botë. Thjesht jam duke thënë që tek çështja e pastrimit jemi numri 1 sot në rajonin tonë. E përsa kohë që e thon kryeministrat, përsa kohë që e thot çdo kryetar bashkie që vjen dhe na viziton, përsa kohë që e thon të gjithë ata që vinë si turist, unë besoj që kjo është diçka që duhet na bëj krenar. Unë e di që politika futet kudo, politika fut hundet edhe tek kazanat, edhe tek pastrimi, edhe tek koshat, edhe tek fshesa, edhe tek kontenitorët, patjetër, sepse është e tillë politika, sidomos në vendin tonë që futet në çdo qelizë të shoqërisë. Por unë besoj që kjo është një fush ku secili duhet ndihet krenar. Një rrugë e pastër, një shesh i pastër, një shkollë e pastër, një trotuar i pastër, duhet na bëj të gjithëve të ndihet mirë, të ndihemi mirë. Dhe të mos politizojmë diçka që është vërtet kartvizita më dinjitoze, mënyra më e bukur e përfaqësimit, fytyra jon më europiane, që është pastrimi i një Tirane që ndodh për ditë. Sot jemi në një moment tjetër për Tiranë. Vërtet ndihem krenar për mënyrën se si qyteti ka kaluar nga një zonë shumë e vogël, 42 kilometra katror, ju kujtohet Tirana mbaron të ke diga Liçenit, Tirana mbaron të në anën tjetër ke Sheshi Wilson, Tirana mbaron të ke stacion i fundit i kinostudios, para se të shkoj e ke Fresku, Tirana mbaron të tek Sheshi Shqiponja, pastaj fillon të Kashari, Tirana ishte vetëm 42 kilometra katror. Sot edhe ata që e kundështojnë progresin e Tiranës, vazhdojnë dhe i bëjnë logarit me 2015-ën. Edhe pemët i logarisin me 2015-ën, edhe kontenitorët e mbetjeve, pra kazanët i logarisin me 2015-ën, ata janë 8 vite mbrapa të kuptojnë që Tirana është rritur 29 herë. Ne jemi 8 vite për para që të sigurohemi që është 29 herë më e pastër, se ç'ishte ajo Tirana jonë e vogël. Kjo është diferenca, miq. Kjo është diferenca. Është rritur 29 herë si përfaqja, po unë besoj që më shumë se gjithçka tjetër është rritur 29 herë pastrimi i Tiranës. Sot jemi në një situatë ku jo vetëm është rritur territori, po sot jemi në një situatë ku ne nuk kemi asnjë borxh. Është shumë kollaj sot, i kam dëgjuar të 5 kandidatët, në një mënyrë njëri apo tjetër të gjithë thotë që çdo gjë do bëhet pa lekë. E vetmja gjë që na ndodhi ne kur morëm detyrën e pastrimit dhe që ishte bërë pa lekë, ishte që s'ishin paguar sigurimet shoqërore të gjithë punonjësve të pastrimit, ato 4 vitet e gjumit. Nuk ishin paguar rrogat, nuk ishin paguar sigurimet shëndetësore. E kemi gjetur buxhetin e pastrimit me 60% borxh. Pra nga 100% që ishte total, 60% ishte borxh. Se në qofë se, kjo është e puna e Nastradinit, që tha Nastradini, sa e mësova gomarin, tha, tri pangrën, tha, zjati një javë, dy javë, ke java e tre, tha, ngordi, tha, dhe nuk e di që ndodhi. Normal, normal, një mënyrë për t'i bërë gjitha falas, është mos paguaj rogat,
mos paguaj sigurime shoqërore, mos paguaj sigurime shëndetësore, lëre Tiranën zhul, çdo gjë fal, asgjë gjithë andej, po në finale na lan ne faturën. Se dikush duhet paguaj, as drega nuk është falas. Dikush duhet ta paguaj gjithmonë faturën. Ne sot mund të themi me krenari që çë vitin e parë paguam 60% buxhetit, që ishte debi, që ishin borxhe, dhe që kryesisht ishin borxhe të sigurimeve, të pensioneve, të atyre që bëjnë punën më të vështirë qytet. Jo vetëm i kemi paguar ato, sot s'kemi asnjë detyrim, asnjë borxh dhe lajmi i mirë është që do jemi të parët që t'i përgjigjemi porosisë qeverisë dhe vendimit të Këshillit Ministrave për të rritur rrogat edhe për gjithë sistemin e pastruesve të qytetit të Tiranës. Sot kur marr mesazhe nga Tagani, që është një fshat në Petrel, kur marr mesazhe nga Vërria, që është një fshat në Shëngjergj, sot ka arritur e njëjta pritshmëri dhe qytetarët presin të njëjtin standard në disa periferi ku nuk mblidheshin plerat fare. Vinte jalla një herë në 7 ditë. Sot 5 deri në 7 herë në javë shkon pastrimi dhe në fshatin më të largët Tiranës për të siguruar që e njëjti shërbim, e njëjta cilësi, i njëjti standard që ofrohet në blok, të ofrohet edhe në periferinë më të largët sipas frekuencës së mbetjeve që prodhohen, po për të siguruar që në finale dhe ata janë nxitë ashtu siç është Sheshi Skënderbej në qendër Tiranës. Sot më vjen mirë që një nga projektet tona më të mëdha është një histori suksesi, edhe që po inkurajohet edhe në qytete të tjera. Sot partneriteti që ne kemi me Bashkinë e Veronës, ku kemi bërë një partneritet, një PPP, po që është partneritet publik-publik me dy bashki tona, dhe më në fund është Bashkuar dhe Bashkia e Vicencës, sot mbahet si nga një nga historitë më të suksesshme në gjithë rajonin ton, ku një shembull i mirë Italisë me një shembull të mirë Tiranës kanë prodhuar sukses në zemrën e Ballkanit. Sot kemi futur dhe disa risi tjera, sigurisht që eksperimente do t'i bëjmë në qendër Tiranës. Shikoni këtu në sfond disa nga kontinentorët që janë me më shumë kapacitet, pra 3800 litra, janë 210 prej tyre që janë me ngritje vertikale dhe për herë të parë këta model nëntoksor, të cilët shkojnë deri në 5000 litra, do të jenë risia që ne duam ta zgjerojmë nga qendra e Tiranës deri në periferi dhe të sigurohemi që sa më shumë mbetje të jenë nëntok, edhe për efekt higjienës dhe terës, edhe për ta bërë punën më të lehtë për gjithë ata që punojnë me pastrimin, që të kenë sa më pak kontakt me mbetjet dhe të jetë një kontenitor i madh, ai që na lehtëson punën, edhe një teknologji e re që sjell risi në qytetin ton. Ambicia jon është që në mandatin e tretë ne të gjithë kontenitorët e qendrës Tiranës t'i kemi nën tokë dhe të kemi një formulë ku dhe qyteti është më i pastër dhe punëtorët tan janë më të mbrojtur, edhe qytetarët tan janë më të kënaqur me një qytet që vazhdon dhe rritet për ditë. Rritja e qytetit me 20-25 mijë banorë çdo vit do thotë 8000 shtëpi të reja, 8000 apartamente të reja. 8000 apartamente të reja që gjithashtu shtojnë më shumë mbetje, pra si shtohet më shumë trafik nga makina të reja, si shtohen më shumë ndërtime nga banesat e reja, çdo shtëpi e re që banohet prodhon gjithashtu qeset e veta dhe meturinat e veta. Ndaj dhe kalimi në kontenitor, të cilët shkojnë deri në 5000 litra, nën tokë dhe me teknologji të re, besoj që është formula ku fitojnë të gjithë. Më e lehtë puna për punonjësit tan, sigurisht më i pastër qyteti për gjithë ata konsumatorë dhe për gjithë ata qytetarë të Tiranës. Është shumë e rëndësishme që për te këtyre temave, për te këtyre lajmeve të mira dhe për pastrimin dhe për trajtimin e punonjësve tan, edhe për lajmin e mirë të qeverisë për rritjen e rrogës minimale dhe të gjitha rrogave me krahasimin e ri dhe me bazën e re, është shumë e rëndësishme që unë të trajtoj edhe disa tema që han debat, edhe disa tema që vërtet janë kthyer pjesë e diskutimit. Një prej tyre ka të bëjë me çështjen e landfillit të Tiranës. Edhe për disa prej jush që keni jetuar në Tiranë e mbani mend si ishte landfilli. Landfilli ishte një hapësirë shpartalluar. Ishte një han pa porta, një vend ku ti mjafton të shikoni fotografit, futej kushdo nga të gjitha drejtimet, se cili kishte një hesab të vetin, se cili kishte thesin e vetë, se cili kishte një mini biznes të vetin, rrahjet që ndodhin aty, aksidentet që ndodhin aty, mënyra se si digjeshin plera dhe kush e ka shpinë kombinat, kush e ka shpinë shar, sidomos kush e ka shpinë në zonën e Astirit dhe në zonën e gjithë asaj periferie Tiranës, pra nga Selita deri në shar, kush e ka shpinë Vaqar, kush e ka shpinë Lalm, e mban mend atë ren e verdh veshtullore, një re kancerogjene që shkonte mbi Tiranë, që nisej nga Sharra dhe pastaj në varësitë e erës shkonte dhe helmonte gjithë Tiranën. Ju kujtohet? Ju kujtohen ato skena? Sot ne i kemi harruar.
Sot e kemi harruar atë rend kancerogjene që nuk shikoje dot qiellin blu në Tiranë. Sot mund shikosh qiellin blu dhe sot mund themi me plot gojen që në sharr ai sistem ndotës, djegës, helmues dhe kancerogjen për qytetin sot është një prallë nga e kaluara dhe duke filluar nga sharra dhe kudo tjetër Tirana është disa herë më e pastër e sot mund shihet qielli në Tiranë dhe jo ajo re që infektonte me kancer gjithë qytetin. Por, si për çdo projekt tjetër, nëse ka një problem një projekt, atëherë duhet merremi me problemin, jo të anullojmë gjithë projektin. Fjala vjen, në qoftë se një punonjës, këtu, bën një gabim, ushtron dhunë familje, atëherë duhet të trajtojmë atë person që ka bërë këtë gabim, ne nuk mund themi do mbyllet e gjithë Eko Tirana, sepse një nga shoferët kishte konsumuar alkohol, ose një nga punonjësit është rrahur me bashkëshortën e tij. Ti trajton atë problem, ti nuk shkrin gjithë kompaninë. E njëjta gjë vlen edhe për landfillin e sharrës. Kush ka bërë gabime, le të mbaj përgjegjësi. Po nuk do të thotë që ne do ndalojmë së pastruari Tiranën, ne do ndalojmë së grumbulluari plerat e Tiranës dhe ne do ndalojmë projektin ton për një Tiranë nxit, sepse dikush ka bërë një gabim. Kush ka bërë gabim, të mbaj përgjegjësi, por Tirana do pastrohet dhe plerat do depozitohen. Ku kam ardhur në bashki Tiranës, përveç se gjeta faturën 60% me borxhe, gjeta dhe një propozim të atyre që sot kundështojnë bashkinë e Tiranës dhe sot duan thonë na jep dhe i shans tjetër. Ne Iliri dhe Saliut ja dhami shans nga 2011 deri në 2015. Përveç se na lan faturën 60% borxhe, na lan dhe një propozim që plerat në sharr të menaxhoheshin me 37 euro toni. Sot plerat bashkia e Tiranës me një kontrat shërbimi, jo investimi, i mblet në gjithë territorin e Tiranës, i çon deri tek trau në sharr, aty peshohen dhe ne e bëjmë këtë me 29, jo me 37. Për gjithë ata që i sulen pastrimit Tiranës, e për gjithë ata që duan që Tirana të kthehet në kohën e Zhulit, e për gjithë ata që thonë do t'i bëjmë gjithë këto gjëra pa lek, un kam vetëm një pyetje. Një pyetje. Shikoni si i kanë selitë tyre. Kaloni përpara selisë Partisë Demokratike dhe shikoni si parkojnë. Dhe do kuptoni që ata që nuk din të parkojnë ke shtëpia e tyre, nuk rregullojnë dot parkimin në Tiranë. Shikoni si kanë zënë gjithë kursinë autobusëve, si janë kalapiç rengjet njëra me tjetrën. Pastaj shikoni asfaltin e tyre. Shikoni asfaltin e oborrit Partisë Demokratike. Keni gropa si a thua se kanë kaluar, a thua se është selia një partie në Ukrainë, sapo është bombarduar. Domethënë një parti që nuk mbush dot gropat e oborrit vet. Do mbushi gropa dhe do asfaltoj Tiranën, ata që nuk rregullojnë dot parkingun e tyre. Dhe pastaj shikoni sa ndërtime pa leje kanë obor, kanë tre kafe pa leje në obor tyre. Ata që nuk pastrojnë dot oborrin e tyre nga inertet, nga ndërtimet pa leje, nga drasat, nga hujt, akoma nuk kanë pastruar gjithë hujt e sherrit fundit kur dizhin partinë e tyre. Ata që djegin shtëpinë e tyre do rregullojnë shtëpinë tona. Ata që nuk pastrojnë dot plerat e oborrit tyre do pastrojnë Tiranën tonë. Ata që nuk ditë parkojnë makinat e tyre do rregullojnë parkimin në Tiranë. Ata që nuk i hedhin dot një kovë asfalt. Quhet çat dush elektoral, demokratik, liri demokraci, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, po ata që nuk mushin dot gropat e tyre të një oborri do rregullojnë ata 1250 km katror Tiranës. Ndaj motra dhe vëllezër, kokën lart se ka vetëm një grup, ka vetëm një skuadër, ka vetëm një ekip i Bashkisë Tiranës që mund pastroj qytetin, që mund rregulloj rrugët, që mund sistemoj trafikun dhe parkimin dhe që mund ta bëj gjithën këtë pa qenë të dhënuar. Ne kemi marrë një vendim shumë të rëndësishëm. Edhe sot ndoshta ky është një nga aktivitetet e mia të fundit si kryetar bashkie i mandatit dytë dhe pastaj do të futem në garë si kandidat për mandatin e tretë. Po ditë ju them një gjë. Vendimi që ne kemi marrë është që forca jonë politike nuk do prodhoj asnjë poster, nuk do ngjisi asnjë letër, nuk do ket asnjë konsum që u ashton barën, që u ashton mundin, që u ashton sfilitjen gjatë kësaj fushate. Dhe duke qenë ne të parët që të gjithë fondin e fushatës do ta çojmë vetëm për gjelbrim, vetëm për më shumë pemë dhe më shumë infrastrukturë që i mbetet qyteti, kemi dhënë shembullin e parë që fushatat elektorale nuk duhet të jenë një harbim kolektiv i prodhimit mbeturinave. Ajo Tirana e shpartaluar ku çdo mur i mbushur me postera, çdo shtyllë e mbushur me pankarta, çdo cep pallati i mbushur me pislloqe elektorale, është një Tiranë që
e lam pas në 2015-ën. Për sa i përket skuadrës time, ekipit që unë përfaqësoj, ne nuk do prodhojmë asnjë ndotje gjatë këtyre 30 ditëve të fushatës, sepse besoj që një nga mënyrat se si mund të ndihmojmë pastrusit është duke prodhuar dhe konsumuar sa më pak ndotje për të treguar që fushatat moderne, Tirana moderne, komunikimi modern nuk është ai i zhulit, i sharjeve, i letrave, i pislëqeve, i farave, i shisheve në përmitingje, po i gjelbrimit, i pastrimit dhe një kulture europiane.